Përshëndetje miqtë e emisionit Sot në Kuvend, ju falenderoj që keni zgjedhur Radio Tiranën duke qëndruar në valën 99.5 MHz. Sot kemi të ftuar në studio kryetarin e partisë Zgjidhja, zotin Koçë Kokdhima. Njohës shumë i mirë i politikës në vend, një biznesmen shumë i zoti dhe njëkohësisht deputet i Kuvendit të Shqipërisë për rreth 30 muaj në ndrejtimin e Partisë Socialiste gjatë legjislaturës së kaluar. Ne do të flasim sot mbi situatën politike në vend, kanabizimin e vendit dhe gjithashtu mbi programin e qeverisjes të kësaj partie në fushën politike, ekonomike dhe atë sociale. Zoti Kokdhima, çfarë po ndodh me vendin tonë? Ju falenderoj për ftesën. Çfarë po ndodh me vendin tonë është një pyetje që shqetëson të gjithë njerëzit, në të vërtetë, sepse punët e Shqipërisë nuk po shkojnë mirë. Vendi është në varfëri dhe në papunësi shumë të lartë, të rinjtë dhe të rejat, njerëzit e aftë dhe të zotë, talentet e rejat të Shqipërisë, të gjithë po e lenë vendin, po emigrojnë, po ikin. Këtu çdo ditë më shumë, ka më shumë njerëz në pension, ka më shumë pleqë, fëmijë dhe të smurë. Në vend sundojnë monopolet, lirit ekonomike janë inexistente, lirit politike janë gjithashtu inexistente, sepse në politik është në fuqi një sistem i partitokracisë, sundimi i 3-4 njerëzve, roli i sovranit është eliminuar praktikisht, populli nuk zgjedh dot as përfaqësues, as këshilltar, as kryetar bashkish, as deputet, as gjë. Të gjithë i zgjedhin 3 kryetar partish, gjithë përfaqësuesit. Thjesht i imponojnë. Populli voton listat e kryetarëve, institucioni i zgjedhjeve është një institucion totalisht i pabesueshëm. Shqipëria nuk bën dot zgjedhjet lira dhe të ndershme. I vetmi vend në rajon dhe i vetmi vend në kontinent ku zgjedhjet i administrojnë partitë e vjetra, 2-3 parti administrojnë zgjedhjet dhe numërojnë votat e gjithë kundërshtarëve të tyre. Është 2017-a, një moment përkeqësimi i situatës së zgjedhjeve në Shqipëri, kur zgjedhjet u dominuan si asnjëherë tjetër nga bandat kriminale të marijuanës dhe parat e tyre vendosën fatin e këtyre zgjedhjeve. Pra jemi në momentin kur të gjitha institucionet kushtetuese në Shqipëri afektohen nga këto grupe kriminale. Jemi në momentin kur këto grupe kriminale lajnë hesapet rrugëve në mes ditës, në mes qytetit, në mes të diellit, ato kontrollojnë de facto territorin. Këto grupe kriminale i përkasin opozitës, pozitës i pas jush, kujt i përkasin? Krimi dhe kriminalet nuk janë as të majt, as të djathtë, janë kthyer në një shqetësim i madh për Shqipërinë dhe kriminalizimi i politikës në të vërtet ka filluar herët. Është Berisha dhe Partia Demokratike ajo që e kriminalizoi politikën në vitet e shkuara. Në periudhën e Berishës ju keni qenë një biznesmen i fuqishëm, aktualisht vazhdoni të ushtroni këtë fuqinë në biznes, por doja të ndalesha pak këtu. E keni ndjerë si biznesmen trysnin e këtyre bandave që ju sapo përmendët? Nuk kam asnjë raport ndikimi të drejtë për drejtë, si më thënë, por ato ndikojnë në gjendjen e përgjithshme në Shqipëri, situatën e Shqipërisë, mbarvajtjen e Shqipërisë, klimën dhe rendin në Shqipëri, sigurinë edhe nivelin e besimit të njerëzve, optimizmin e shoqërisë e kështu me radhë. Në këtë pikpamje, të gjithë ndikohen nga këto lloj historish. Në vitin 2014 ju kërkuat në parlament legalizimin e kanabisit. Patët kundërshtime të forta, ndërkohë sot jemi në një situatë politike në vend ku ministra akuzohen se kanë qenë pjesë e bandave të kanabisit. Ai qëndroni përsëri tezës suaj për legalizimin e kanabisit, po në programin tuaj qeverisës, në lidhje me partinë që ju drejtoni. A keni futur këtë program të kanabisit dhe si mund të administrohet? Sigurisht, Zgjidhja e ka pjesë thelbësore të programit vet, ndërtimin e ekonomisë kombëtare legale të marijuanës. A do kishte fitime vendit? Vendet fqinji e kanë legalizuar që të gjitha. Greqia, Maqedonia, Kroacia, që të treja e kanë bërë këtë proces. Kur nisëm në historinë e legalizimit të kanabisit farmaceutik, këtë ide e kemi bërë publike dhe e kemi debatuar qysh në mes të vitit 2014 dhe atë këto vende
vendet tona fqinj nuk kishin nisur debatin publik për kanabisin fare. Ato e filluan më vonë dhe e përfunduan dhe e miratuan dhe tani janë në fazën që bëjnë të ardhura me kanabisin. Ne predikuam luftën represive ndaj kanabisit si qeveri, si institucione dhe e ignoruam atë që bënin shtetet e tjera, atë që bënin popujt e tjerë në Europë, në Amerikë, në Kanada, në emër të kujdesit të madh në thonjza të qeverisë për popullin dhe për rinin. Të tjerët bërën hapat mëdha për para, në një mjedis kur kultura dhe vlerësimi për kanabisin bënte progres ndryshe nga që predikonin zyrtarët e Shqipërisë. Nuk është fjale keqe... Kanabis, nuk është fjale keqe fjale kanabis. Kanabisi nuk është një bim e keqe. Kanabisi është një bim e bekuar nga Zoti. Ka vlerat jashtëzakonshme, ka cilësit jashtëzakonshme. Me kanabis prodhohen 50.000 artikuj të dobishëm për njeriun. Prodhohen ushqime, prodhohen produkte industriale, prodhohen ilaçe. Mbi 170 smundje kurohen me kanabis. Dhe një masë madhe e këtyre smundjeve nuk kanë kurim efektiv alternativ. Sigurisht që unë gjithmonë kam predikuar që rinia nuk duhet të provoj eksperienca të varësis ndaj substancave narkotike dhe specifikisht ndaj kanabisit. Bëj pjesë në njerëzit që jam shumë sensibël për këtë çështje. Ne, nga ana tjetër, nuk mund t'ja lëm hapësirën edhe territorin e vendit mafjes kanabisit, siç ndodh në Shqipëri praktikisht. Përkundrazi, duhet që të bëjmë masa efektive që të bëjmë rezultate, të bëjmë para me kanabisin, jo të shpenzojmë para dhe para të bëj vetëm mafia. Ndërsa qeveria vetëm të shpenzojë dhe populli vetëm të vritet dhe të implikohet penalisht në një vendari kriminale me përmasa të tilla si këto që përjetoi Shqipëria gjatë këtyre 2-3 vjetëve të fundit. Cili është projekti që ka zgjidhja për kanabisin? Ne kemi shpjeguar që të përmirësohet legjislacioni për kanabisin për kërpin, që edhe në çështjen e kërpit ne kemi legjislacion edhe pozitë inferiore. Ka qenë një bim industriale në kohën e Zotit Hoxha? Po, sigurisht, dhe është një bim që përdoret në industri për shumë përfitime. Edhe këtu në këtë çështje ne kemi kufizime absurde të pakuptueshme dhe askush nuk merr mundimin që ti rregulloj këto gjëra. Nga ana tjetër, ne kemi kërkuar prerazi që të dekriminalizohet përdorimi i marijuanës, që të mos dënohet asnjë person në Shqipëri. Asnjë njeri dhe eret mos dënohet si përdorues, se i kapin me 2 gram dhe me 10 gram kanabis. Mund të sjellë varësi kjo, duke qenë se nuk dënohen, atëherë mund të insistojnë duke e marrë rregullisht dhe të krijojë varësi. Kudo që është liberalizuar kanabisi, është ulur konsumi i tij, nuk është shtuar. Duhet kuptohemi, ne jemi prindër të gjithë dhe të gjithë kemi merak se ndofta fëmijët tan ekspozohen ndaj përvojave të konsumit kanabisit. Por ne duhet kemi kurajo të shofim si janë të vërtetat. Kanabisin e shpërndajnë mafiozët në çdo shkollë, në çdo lagje, në çdo shtëpi. Nuk i kufizon askush. Dhe ne nuk mund të themi se duke mbajtur këtë qëndrim që mbahet sot, në fakt nuk kemi duke zgjidhur çështjen e njerëzve që janë të ekspozuar ndaj rrezikut të konsumit të kanabisit. Familjet që kanë fëmijë që vendosen varësi, ne nuk i ndihmojmë si shtet. Ndërkohë që duhet i ndihmojmë, duhet i nxjerrim këta fëmijë nga thonjtë e spaçatorëve të drogës, edhe të kriminalëve të drogës. Nuk duhet lejojmë që të kenë raporte konfidente me njerëz të botës krimit, fëmijët tanë. Kanabisi duhet jetë në farmacitë e shtetit. Duhet evidentohet plotësisht edhe një person që blen kanabis me autorizim. Shteti duhet ketë dijet plota për gjithçka. Shoqëria pra, ju po thoni që do funksionojë një praktikë, ai që ble kanabis do ta blej ligjërisht dhe do regjistrohet për blerjen e produktit. Po sigurisht. Sigurisht. Dhe prodhimi i kanabisit duhet rregulluar me ligj, me licencat e shtetit. Duhet kontrolluar nga shteti dhe duhet drejtuar nga shteti, praktikisht. Shteti duhet jetë blerësi i prodhimit, ati prodhimi që autorizohet të bëhet, po shteti duhet ta grumbulloj dhe të autorizoj po shteti industrit përpunuese dhe shpërndarjen e ti. Në këtë mënyrë, ne do kemi mundësi që edhe të bëjmë të mira për njerësit edhe të bëjmë para, sepse ne kemi nevojë për çdo gjë. Nuk mundet që të bëjmë sikur të shikojmë, kur gjitha trafikantët marrin fëmijët edhe gratë dhe i bëjnë dru në ato parcelat e kanabisit, pa asnjë mbrojtje ligjore, pa kushte, pune, pa mjetet e dura e kështu me radhë. I shfrytëzojnë praktikisht edhe pastaj nuk u japin as paratë. Kështu që kjo histori duhet zgjidhet. Por çfarë ndodhi në Shqipëri? Ajo që ndodhi në Shqipëri është shumë e shëmtuar.
shumë dramatike. Në Shqipëri, qeveria, nga kryeministri, me ministrin e brendshëm dhe me të tjerë funksionar dhe zyrtar të lartë të shtetit, e bën kanabisin praktikisht në të gjithë vendin një industri kriminale ku fitimet kryesore të kësaj industrie i mori Pokjo Kupol që drejton qeverinë dhe vendin. Edhe e tmerruam Europën dhe diskredituam Shqipërinë sikur ndonjëherë kur mafiozët nëpër ato komunikimet e tyre, bandit ordinerë të provincave, tregojnë dhe rrëfejnë me njëri tjetrin se si mbajnë llogaritë financiare me ministrin e brendshëm, se si takojnë grande kapot e Shqipërisë e kështu me radhë, edhe e shndërruan deri në fund shtetin ton dhe emrin e Shqipërisë. Dhe i shkaktuan gjithë të pasojë të rënd, pozitave dhe interesave të vendit ton në gjithë botën. Cilat janë politikat qeverisë së të partisë Zgjidhja? Zgjidhja është një alternativë që synon ta përmbysi elitën politike që qeverisi këtë vend në këto 25 vjet. Shqipëria ka një situatë kur, si që thashtë më parë, liritë politike dhe ekonomike janë eliminuar. Këtu sundojnë kryetartë e partive, monopolet dhe ato koncensionet edhe ato oligarkët e lidhur me ta dhe nuk ka gjë tjetër. Zgjidhja ka për qëllim të instaloj lirinë e konkurrencës në politik. Zgjidhja dëshiron të çmontoj plotësisht pushtetin e kryetarëve të partive, dëshiron të largojë nga pushteti këto parti që e kanë kapur shtetin, që janë kapur vetë, që i ndihmojnë këta kryetarë të kapin institucionet e shtetit, qeverisjen e vendit, ekonominë dhe gjithçka tjetër, të mundësojë që djemt dhe vajzat, burrat dhe gratë më të mirë të këtij vendi të vendosen kryep të punëve të shtetit dhe në kryet punëve të popullit. S'bëhesh dot sot deputet, këshilltar, as kryetar bashkie, po nuk të vuri kryetari partisë. Nuk bëhesh dot asgjë tillë. Si mund të zhbëhet ky sistem? A keni projekt konkret dhe si do operoni në zgjedhjet e ardhshme? Projekti i zgjidhjes është pikërisht për ta zhbërë këtë sistem. Zgjidhja nuk do t'i zgjidhë përfaqësuesit nga forumet e larta të partisë dhe as nga kryetari i saj. Përfaqësuesit e zgjidhjes për pushtetin vendor dhe për pushtetin qendror do zgjidhen nga populli përmes zgjedhjeve paraprake. Edhe në zgjedhjet e ardhshme vendore, ne do t'i çojmë kandidaturat tona dhe të konkurrojnë me çdo qytetar që vetë regjistrohet tek ne për t'u zgjedhur këshilltar apo kryetar bashkie. Kështu që përmes zgjedhjeve paraprake këtë kompetencë ne ja kalojmë popullit dhe ne nuk pengojmë dot kështu në këtë mënyrë asnjë person, asnjë qytetar që dëshiron të konkurrojë nën siglën e zgjidhjes për këshilltar respektivisht për deputet apo për çfarë doni juve. Pra, ju jeni të hapur pranoni dhe të pakënaqurit e partive të tjera, partive të mëdha. Ne nuk i ndajmë njerëzit në të kënaqur dhe në të pakënaqur, por kur ofrojmë këtë projekt politik, abstrahojmë nga emrat e përveçëm, abstrahojmë nga personat e përveçëm dhe flasim për parime dhe për një projekt politik. Zgjidhja pra dëshiron që të çlirojë praktikisht situatën në vend nga kjo mungesë thelbësore e lirisë kushtetuese për të zgjedhur dhe për të zgjedhur lirisht. Do pranohet koalicion me partitë e mëdha, me partitë e tjera? Partitë që kanë qeverisur Shqipërinë janë pjesë e sistemit politik, pjesë e kësaj elite të diskredituar politike dhe ne nuk do bëjmë koalicion me asnjë nga këto parti. As me Partinë Demokratike, as me Partinë Socialiste, as me Lëvizjen Socialiste për Integrim, ne nuk do bëjmë asnjëherë koalicion elektoral. Zgjidhja bisedon dhe do të bisedoj me të gjithë faktorët politik dhe shoqëror në Shqipëri. Nuk kemi asnjë paragjykim të shkojmë në çdo tryezë dhe të shpalosim pikpamjet tona. Por ne nuk do bëjmë koalicion. Ne i kemi kundërshtar këto parti. Ne do i trajtojmë si kundërshtar dhe do përpiqemi që t'i largojmë nga drejtimi i Shqipërisë këta njerëz që i kanë kapur këto parti. Çfarë ofron zgjidhja në këndvështrimin ekonomik? Duke qenë se jeni dhe biznesmen, keni eksperiencë në këtë fushë. Ne mund ta ngrem ekonominë e Shqipërisë. Ne mund ta bëjmë, mund t'i japim një rrugë Shqipërisë. Çdo popull dhe çdo shtet ka nevojë për një skemë të grumbullimit të pasurive. Çdo popull duhet pasurohet. Në çdo vit që kalon, duhet bëj pasuri një komb dhe duhet ketë më shumë pasuri se një vit më parë. Fatkeqësisht, Shqipëria po varfrohet, nuk po pasurohet, sepse s'ka një skem, s'ka mënyrë se si të pasurohet, se nuk ka menduar njëri për këtë punë. Nuk e qeverisin Shqipërinë njerëzit e Zotë, po e qeverisin tutkunët dhe kusarët, tutkunët dhe të korruptuarit, tutkunët dhe të mallkuarit,
këta i qeverisin Shqipërinë. Ndërkohë që ne do ta ndryshojmë këtë histori. Bujqësia sot është totalisht e braktisur. Kemi gjithatë popull që mund të jetonte me bujqësinë, por është një sektor që as buxheti i shtetit nuk i jep asgjë, as si kontribut smer buxheti i shtetit nga bujqësia. Dhe as populli nuk është i lumtur, as kontributet për sigurime shoqërore nuk vijnë nga shumica e fshatarëve, pra edhe ardhmja tyre në moshën e pensionit do jetë cop-cop, dhe komplete pa mbështetur, dhe prodhimi i madh bujqësor nuk ekziston, praktikisht, as ushqimin e popullit ne nuk e bëjmë dot, me gjithë të diell, gjithë historinë Shqipëria ka prodhuar bujqësi dhe blegtori, edhe në kohët e errëta të pushtimeve të gjata, ndërsa sot nuk bëjmë dot as mishin për vete. Sot edhe mishin Shqipëria importon nga Brazili e Argentina, edhe marrin ato mishrat që dalin nga 20 vjet nga frigoriferët e tyre, dhe populli nuk di se çfarë ha. Plani jon është që të bëjmë një bujqësi efektive, një bujqësi konkuruese në rajon, jo siç e kanë bërë këta, që e kanë katandisur Shqipërinë që nuk konkuron dot as me Maqedoninë, nuk eksporton dot Shqipëria në Maqedoni, ndërsa maqedonësit eksportojnë produktet e tyre bujqësore dhe blegtorale në Shqipëri. 150 milion euro subvencione jep Maqedonia në bujqësi. Bashkimi Evropian jep gati 60 miliard euro në vit subvencione jep bujqësisë dhe ushqimit të Evropës, ndërsa këta tallen me bujqësinë. Ta japin 7 milion dollar në vit, 10 milion dollar në vit, edhe ato ja u japin atyre që ju bëjnë vota. Atyre që bëjnë vota për kryetarët, atyre ja japin dhe këto 10 milion dollar subvencione në bujqësi. Zgjidhja ka një projekt kompleks për ta nxjerrë bujqësinë nga kushtet e saj mesjetare, primitive, për ta vendosur bujqësinë në baza moderne, për të organizuar prodhimin e madh bujqësor dhe blegtoral. Shqipëria dhe Kosova, sipas projektit të zgjidhjes, do të prodhojnë së bashku në mënyrë komplementare ushqimin bazë të popullit shqiptar. Populli shqiptar në Ballkan duhet të ushqehet me prodhimet bazë ushqimore të vetat. Dhe ne duhet të eksportojmë produkte ushqimore. Dhe në vitin 1989 kemi eksportuar 150 milion dollar të asaj kohe perime dhe zarzavat. Ndërsa sot gjendja e bujqësisë është mirane. Zgjidhja do të realizojë atë kuadër ligjesh që mbështetin prodhimin e madh. Ato ligje, ato politika fiskale dhe financiare që nxjerrin bujqësinë nga prapambetja, që e bëjnë një degë rentabël, që të kontribuojë në buxhetin e shtetit, që të bëjë të mundur që fshatarët tonë të jetojnë me punën e tyre, të jetojnë me dinjitet, dhe populli shqiptar të ushqehet me ushqime shumë të mira, me ushqime që mund t'i bëjmë këtu dhe t'i kontrollojmë gjithashtu. Gjatë viteve të demokracisë, popullsia ka ndryshuar vend banim, është drejtuar drejt zonave urbane të mëdha, qyteteve të mëdha si Tirana, Durrësi, Fieri, Vlora, ka zbritur nga fshatrat të themi. Ndërkohë të ardhurat vjetore për një individ shkojnë rreth 4000 euro në vit. Ju keni politika për ndryshimet fiskale të ardhurave, të paktën të ardhurat të jenë në një nivel të barabartë me shpenzimet. Rritja ekonomike e Shqipërisë, edhe sikur ta besojmë atë propagandën e qeverisë, edhe atë informacion që shpërndan qeveria, sipas cilit rritemi nga 2 deri në 4% në vit për një ekonomi inekzistente, praktikisht qesharake, që nuk ka asnjë shpresë që shqiptarët të mund të krijojnë të ardhurat mesatare vjetore të krahasueshme me vendet e tjera. As për 50 vjet nuk ndodh kjo gjë. Shqipëria duhet të ketë një rritje ekonomike 15 deri 20% dhe një ekonomi inekzistente si kjo e Shqipërisë mund të bëhet e tillë. Mund të garantohet në Shqipëri një rritje e tillë, por jo nga këta qeveritarë dhe jo nga këta kryetarët e partive, jo nga këta të korruptuar dhe të paaft që e kanë marrë peng Shqipërinë dhe lirinë e saj. Pa i dhënë hapësirë talenteve, aftësive krijuese të popullit tonë, pa i dhënë mundësi djemve dhe vajzave të Zotë Shqipërisë, burrave dhe grave të Zotë Shqipërisë, pa i dhënë mundësi emigrantëve tanë që janë pjesa më vitale, më e aftë dhe më e ndershme, pjesa më e mirë e Shqipërisë, dhe ata të shtyrit më njanë, të nxjerrë më njanë nga politika e sosme dhe kryetarët e partive. Nuk i qasin njerëzit e ndershëm, nuk i qasin njerëzit e Zot. Posë që edhe i bërë pis, nuk të mbajnë në politikë dhe në institucionet e shtetit. Institucionet e shtetit duhet pa tjetër të bësh pis. Pa tjetër. Njëta që ndodhi dhe me ju në politikë, kjo ishte arsye largimit tuaj? Modeli im politik i të meron të edha. Unë isha 30 muaj deputet këtu, por nuk ka ndodhur në historinë e demokracisë shqiptare që një deputet i thjeshtë siç isha unë, i ardh nga jashtë politikës, t'i trazoj ujrat e politikës në atë farfeje siç i trazova unë. Përvoja ime,
sjellja ime politike, praktika dhe puna ime ishin uthull dhe acid në plagët e kësaj politike që qeverisë sot Shqipërinë. Ishin uthull dhe acid në kupolën e Partisë Socialiste, në kupolën e Partisë Demokratike dhe të partive të tjera që qeverisin Shqipërinë e tranzicionit. Mua nuk është se më hoqen dot nga politika. Ndërpren përpjekjet e mia për ta ndryshuar politikën dhe për ta reformuar Partinë Socialiste, po nuk më nxorën dot mua nga politika, se unë nuk jam një burr që tërhiqem, përkundrazi. Tani kam krijuar këtë projekt politik me idenë që ti përmbysim këta politikanë dhe këto elita politike që i kanë tradhtuar interesat e popullit ton dhe interesat e larta të shtetit ton. Pra, dy degët prioritare, bujësia dhe ushqimi nga njëra anë dhe turizmi nga ana tjetër, janë dy degë që zgjidhja i vlerëson si shtylla shumë të rëndësishme të ekonomisë së nesërme të Shqipërisë. Dhe në funksion të këtyre dy degëve, do të zhvillonim politika shumë efektive. Dhe nuk do bënim siç bën Edi Rama, edhe siç ka bërë Saliu përpara tij, që bëjnë fjalime gjithkohon, i shplajnë trut shqiptarëve me makinerinë e propagandës tyre, me demek turizmin, dhe detin e mbytin çdo vit me fekale me ujëra të zeza. E kompromentojnë çdo vit edhe turizmin e detit, leri më pasaj historitë e tjera. Nëse ka një shans që ekonomia e Shqipërisë të ngrihet dhe të vendoset në binar të rritjes shpejt, këtë shans ne do ta bëjmë realitet. Këta din vetëm të marrin borxhet e vjedhin. Këta din vetëm të marrin borxhet i bëjnë rrushë kumbulla me këta oligarkët e tyre. Këta din të humbin para, po jo të investojnë parat e popullit dhe të shtetit atje ku ato kthehen më parë mbrapsh, dhe të kenë mundësi të reinvestojnë. Nuk e din çfarë është eficienca, çfarë është efektiviteti. Ta janë thjesht çiban në qafën e popullit. Bëj apel njerëzve të mos dorzohen, të mos trishtohen, të mos dekurajohen. Duhet kemi besim tek vetvetja, duhet kemi besim tek e ardhmja. Dhe gjithë njerëzit e Zotit këtij vendi duhet marrin përgjegjësi. Ikja nuk është opsion që i jep zgjidhje plagëve të Shqipërisë. Është një opsion për disa individ sigurisht, por gjëja që do të apeloj unë është tjetra. Njerëzit e Zot duhet bashkohen këtu. I keni provuar këto. Që të gjithë ta politikanë i keni provuar. Njerëzit e Zot duhet bashkohen rreth një alternative, siç është zgjidhja, një rrugë e re politike dhe qeverisëse për Shqipërinë. Një alternativë e re për ndërtimin e shtetit, për ndërtimin e ekonomisë, për ndërtimin e institucioneve, për ndërtimin e lirisë së shqiptarëve dhe për zhvillimin e këtij vendi. Ky është apeli im. Zoti Koglima, unë ju falenderoj që pranuat intervistën për Radio Tiranën. Ishte kënaqësi të ndanim këto minuta së bashku. Ju falenderoj shumë. Të nderuar dëgjues, ishte ky emisioni i sotëm. Ju lutem takim javën e ardhshme.